Edhe thanë, ata shukë si a orë në zimi, vëdhe nuk o këtu këzimi a orë, kësë vëmë. Dhe një djoli ma thanë, unë pashkaj, edhe bobë për këqyri në Shqipni, tha, atje a dinë ku a këzimi. Kur shkaj, ata kreçka janë mytë, ja këshin pashtini hunë, e letrën ja këshin pashkru emna, e shishen, që mësë mu prish letra. Kjo kur shkova, letëzë, kërë poshtë, këzimë marina, kërë herë, tha, bobë, edhe në unë tha, valoj këzimi i zhvrau, a unë i belumja në unë. Qysh ka posë, qef, zëtë, ja ka maru qefin. Qysh e lutë, kur gjithë, e burri valla më ka mërë zitë ma shumë, unë e heqë, da shme ditë. Se në nazira fetë, tha, nona, në unë, fo. Qyre, në unë tha, he, tre, i ki gjash djemë, se dhe të mi kom posë. Tha, tre jepja në unë kësë, ves tre maj për vetë, më rëllumja në unë, thash, asë të di kush pashkan, asë kush për jetë, valoj, si sa ka shkru zëti. Po vallohi drejt me të kalzu, jam e knasht. Edhe si kum posa si djali, ja ka marru zëti qefi në ardhë për kësëv, se ta shqyre me nonen, unë e kum dhonë ja, kum dhonë nipa, kum dhonë dhanure, kum dhonë plët. Po aja kum vladiemi, vesh dash me dit, kur nuk mërzit në kur shkaj. Vinë shukët e ti se ja kanë gjitë emni në Bukurash, e ka posa emni. Vinë shukët mërzit në kaj, u i lumja në. Po dhe jo duhet me kontë knaqë që kemi, që aty e kontë i ke pështu. E a i vetë ju ka lutë zëtit me dhe jetën sëtë për Kosovë. Edhe vallohi, si ka thonë, në unë, si të shdrypin të Kosovës, ka me putë të uke në Kosovës, edhe tha unë, nështë a japë jetën, vishë ke me posë Kosovën liri. Edhe vallohi, ndash me ditë korë në kojë. Ka e zhjen këtë forë, në nëzirë ahet? Po që është bërbirë ka se kur kja Kosovës, a konë lirë. Unë, ma i menë pi 5 vjetë, ma i menë krejt, me të kalëzohë histori, së në të kalëzohë një muja dhe, një liber e mëshe, po duhet me kombre në unë krenorë sëtë që është Kosova, liri e o shtetioni, që kja kursa ko shtetioni një jetë, gjithë kiamet. Kiamet. Allahoj. E ta shumënumja në unë, Kosova është shtetioni, është i lirë, unë e ndash me di drejt me të kalëzohë, jam e knaqë që kemë ushtri tonë, jam e knaqë që kemë polisë tonë, jam e knaqë që kemë mjekë të në falenderejë zëtën shumë edhe për mjekë. Se vallohin gëshët kanë zëj mjekë matë mirë nuk kohë, për s'kanë mjetë, s'kanë kur gjonë. Në hazi rafet. Që një qënë vjetë atë. Në hazi rafet. Se bëllë mjekë mirë kena. E kalzove. Do më gjuhin, dhe së më gjuhin. Kalzove taj që vinë shok të djallit me të po. Sa shpesht, vinë edhe... Vinë kur shkujna me të nëndin, shkujna, shusha ja... Si ja për vjetori, po? Ha? Për vjetori? Po, për vjetori në ko, që e varrës të ne kura mytë, shkujna me këjshi, edhe i herë. Djali ju jep buke, ju jep krejtë. Po. Kush dënë me orë? Ma, për vjetër, bre. O, va, lohi gjina është bre me i kojtë ata, si thut i krejtë, kësë u va, që u orë të ata. Pse mi kojtë ata? Te i thminja lullak për vjenë, pi vizitën. Lullat e tyne, knatësin e tyne. Unë e kur s'kojnë, dhe shme ditë, valoj, vëqë e shëqit Kosovë. Unë nuk jam në Terezë, me mojtë Kosovën me pare. Së jam vëqë, me shpirtë, me zemër, jam në Terezë. Për Kosovën temë që e shëhë në liri. I shkojnë, ta shkojnë lënë thëmija jënë. Rritet, shkojnë ushtorë në vend tërnin. Rritet, shkojnë polisë në vend tërnin. Nuk delë mund shtetë hujë, së kur për para që ka nejë. E për që ta jam e knasht, që se të kush dënë më knasht në unës. Jetë më e mirë, pa vallohi, kështu va zemra botës. Po shka me bu, gjinja, spedin, halo. Në nëzira vetë, te nukaj, nuk te kjo pjese, i ka artë qysh e ka dasht dhe qysh është lutë. Qysh ju ka lutë zëtit, dash me ditë, zëti ja ka plecurët dëshirat edhe thmin, kura kumë.